1992-shi është dita kur prezidenti i vjetër Bush, ose prezidenti 49, si që uajtë të ju, e mërtim shumë simpatik, i shkruan prezidentit Milošević, që në opinion njëhet si paralajmërim i krishtlindjeve, ose Christmas warning. Një letër me saktësisht me 25 dhjetor 92, ku në mes tjera është i thoshte, nëse më kujtohet saktësisht, që në rrasë se Serbia me veprimet e veta provokon një konflikt në Kosovë, Shtetet e Bashkuarat Amerikës do të ndërhyjnë me armë kundër Serbëve edhe në Kosovë edhe në Serbi. Do me thanë, po e nënvizoj këte se është moment interesant, është në base momenti që ne në nxalli një optimizëm të pashoqë dhe në dha shpresë që ajo që tashma kishte filluar të ndodhë në Bosnje nuk do të filluar të në Kosovë. Dhe une kujtoj saktësisht këtë moment me kolegët e mi në qikë, cilët edhe dy kolegët tuaj dhe të miti njohin mirë, e kemi pas diskutuar gati gjithë natën qëfar do të thotë kjo për ne, qëfar do të thotë për Kosovën, qëfar do të thotë për të ardhën. Pra ishte në base vija e pare kushet cilën e vendoste një administratë amerikane. Dhe për këtë meritat janë të shumanshme, dhe unë nuk kam kohë as letër që ti radhës gjitha ta. Është një plejade tërë e njerëzve edhe në Amerikë, edhe shqiptaro-amerikanve, edhe hulumtuosve amerikanë, gazetarve, studiosve, shoqërisë civile amerikane, cilën ne për fatin tonë të mirë kishim arrit ta bënim për veti në kuptimin më të mirë, më pozitiv të fjales. George Bush i vjetri ishte republikan, dhe poshtu republikan ishte senatori Robert Dahl. Senatori Dahl që nga vizita e ti e parë në Prishtinë, në vitin, dy vite më parë se para lajmërimi i kërshëndelave, ishte ba kushtimisht të them zëdhënës i çështjeve shqiptare të administrata amerikane. Pavarësisht cila administrata ishte ajo, qoftë republikane që ishte në kohën e Bushit, qoftë demokratike në kohën e prezidentit Clinton. Të mos harrojmë, kujtoj që e kemi obligim për herë, që të përmendim shumë emra nga një numër i madhi shqiptaro-amerikanve, nga Jim Jema, Harry Bayraktari, Samir Epishti, e shumë të tjerë, lista është shumë e gjatë. Mos të mashojmë për të madhe nëse nuk do t'i përmend gjithë, që ishin në kontakt drejt për drejt me, sidomos Jim Jema, me senatorin Dahl, dhe senatorin Dahl, pa tjetër që ishte në kontakt për hershëm me administratën e prezidentit Bush, nuk dua ta anashkaloj larkë qoftë ose minimizoj fare edhe rolin e Joe Diogardit. Pra, para lajmërimi i kshnelove. Si një gjarje e veçantë. Pa tjetër që në historinë e retë Kosovës duhet të futet si momenti më kritik në parandalimin e një spastrimi etnik i cili ishte planifikuar në detaj, shpastrim etnik përmes të ashtu quajturës tokë të djegura, dhe ky paralajmërim kujtoj unë do të ketë ba qeverinë sërbet që të hamendsohet dhe të mendohet shumë herë para se të ndërmarë veprime të tipit që i ndërmori në Bosnjë. Përmendëm a herë kontekstin e gjërgjë.